Po mirë, ka ndodhur ndonjëherë për shembull që është bërë ndonjë nuse xheloze jo prej veshjes, po prej sensualitetit tuaj. Është bërë kur është afruar Albana dhëndrit. Po ti çdo She. Është bërë kur është afruar Inesi dhëndrit, jo unë. Është bërë, Ja, ë? ku- Kur ju afrohet Inesi dhëndrit, ka një e, lëvizje kështu lozonjare, Po me kurriz, me kurriz. me kurriz, me Po, kurriz. Sigurisht kurse unë kur i afrohem, domethënë hap komot. I shko ballore. Edhe jam këtu, domethënë sikur sikur do bëj Aty Ndeshje boksi. intimidohet nusja dhe Por e, tash me thënë drejtën, me Inesin xhelozoj më shumë. Apo? Të ti domethënë ti shkon ke nusja, Inesi shkon ke dhëndri. Jo, Jo, unë ka zakonisht gjëra unë shkon. zakonisht shkoj ke dhëndri, Po. po kemi nja dy momente që unë e ndryshoj, domethënë shkoj ke nusja, po me Inesin e ka nuset më shumë. E ndjen kështu nga energjia apo të shton ndonjë Unë s'e kam fjalë? ndjerë ndonjëherë. S'e ke ndjerë? Jo. E shef Albana Unë këtë. shoh dhëndrat që janë të lumtur dhe jam okay.